Shisni një laqet e kimioterapiste privati, zbulohet skema e mjekove dhe farmacistove. Një hetimi prokurorisë Tiranës ka arritur të zbuloj një skem se si mjek të spitalit të onkologjikut, shisni një laqet të spitalit tek subjektet private. Gjykata ka miratuar kërkesën e akuzës duke çuar para përgjegjësisë ligjore 8 persona, mjek të spitalit onkologjik në QSUT, kirurg, ish-zvendës drejtoresha e përgjithshme e spitalit dhe farmacist. Për të provuar ekzistencën e këtij dyshimi nga ana e prokurorisë u përdorën blerjet e ilaçeve të stimuluara. Kryesisht u blen ilaçe që përdoren për kimioterapi. Nga ana e sektorit për hetimin e krimit eko dhe financiar në DVP Tiranë, në bashkëpunim me sektorin e forcës së posaçme operacionale Tiranë, në ndrejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë, pas një pune disa mujore në kuadër të procedimit penal, është bërë i mundur finalizimi i operacionit Kobalti.